Kryeministri Berisha dëshiron të zbresë shqiptarët nga Mali, ku sipas tij kanë gjetur historia në breg të detit. Shefi i qeverisë e bëri publik vizionin e tij gjatë një takimi të organizuar nga Agjencia Kombëtare për Planifikimin e Territorit dhe USAID, pjesë e një projekti të Agjencisë Amerikane për Planifikimin e Qeverisës Vendore në Shqipëri. Berisha tha se 90% e breg detit shqiptar është i pashfrytzuar dhe ftoi që përveç investimeve turistike të planifikohen edhe zona rezidenciale. Duhet të rregullojmë raportin e kombit me detin. Historia ka qenë kjo, shqiptar i ka spostuar drejt maleve dhe edhe sot që jemi këtu, në qoftë se ulemi në Google, palepa po ta shkelim dhe më mirë, do të gjejmë që 90% e bregut shqiptar është e pandërtuar, është e pashfrytzuar. Zotri, në këtë proces, ne duhet të krijojmë një raport të ri me detin. Ne duhet të kthejmë kombin me sy nga deti. Kryeministri e quajti një emergjencë mungesën e planeve për urbanizimin e Shqipërisë, proces ky që sipas tij për nga ritmi mund të krahasohet vetëm me Kinën. Ai gjithashtu akuzoi disa abuzime me lejet e ndërtimit që sipas tij kanë kthyer disa persona në milioner brenda natës. Duhet të pranoj se në qytetet tona ende nuk ka marrë fund praktika kur njëri qytetar gdhihet në mëngjes milioner dhe fqinja i tij vazhdon të mbetet në mjerim për shkak të një dokumenti që quhet leje ndërtimi. Janë 15 bashkitë e komunat partnerit të projektit të USAID për planifikimin e qeverisës vendore që ka të bëjë me përfitimet e rritjes ekonomike, degradimin mjedisor dhe zhvillimin e shoqërisë. Në takim mori pjesë edhe ambasadori amerikan Arvizu që ftoi pushtetin qendror të ofrojë më shumë mbështetje burime financiare ndaj këtyre planeve.